Dërsa ish presidenti Rusis dhe ndim si ngushti presidentit Rus Vladimir Putin, Dimitri Medvedev, pare remroj sot se Moska do të konsideron të gjdo lëvizit të Britanis për të vendosur një mision në në Ukrajin si një deklarat lufte kundër Rusis. Medvedev, i cili tani është një nënkretar i kshillit të sigurimit të Rusis, i bëri komentet në përgjigjet të vizitës e Kryeministrit Britanik Rishi Sunak në Kjev, gjatë së cilës a i njoftoj një rritit të fondeve ushtarake për të ndimuar Ukrajinën të blej dronë të rinjë ushtarak. Shpresoj që armi shtanë të përjeqëm, Britanikët arogantë, të kuptojnë se vendosja e një misioni zyrtar ushtarak në Ukrajinë do tjetë një shpalje lufte kundër vendit tonë, shkroj Medvedev.